Due libri di Valdoglie vedono fa cosa Valdoglie deve dire. Studi prendi anche un dolore nei brevi di vita. E lei mi chiede che lì mi chiede che ti dice che ha più preinesse di Moscogli tanto in disgusto ha più preinesse di Moscogli fa mare lei e ne soccorre. Edhe, po t'jesë të majmë me këtë regullë që të gjithë, jam shikur, do të mblidhemi që të gjithë, që ndo që mirë, këtu të kremtoj me një cilë vjeqarin e djelit.